Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e keni ditër më parë, shtoni një lukë nga kjo në kafen të dhe të befasoheni. Aroma e një filgjan kafeje është ajo që dëshiron pjesa më e madhe i njërsve sa po hapin sëtë, por nëse përdorni temperaturën e gabuar të ujtë, kafja juaj nuk do të ketë një të nëshie. Provoni të lini kokrat e kafes për një kohë të gjatë jashtë dhe kafja do të ketë shie të hidhët. Por, ka një mashtrim të thjesht që mund të largoj shie në hidhët nga filgjani juaj. Shtoni vetëm një maj krip, kjo metodë largon shie në hidhët pa prishur aromën e këndshme të kafesë. A është e vërtet që pirja e kafes ka benefitet e saj? Një i mirë vjen për të gjitha apasionuarit e kafes, që mund të vazhdojnë të pin që të sisht kafe duke përfituar të mirat e saj. Naturisht nuk duhet që të egzagerohet me kafen. Gjise kur në mëngjes do të ndiheni të lodhur dhe të përgjumur, një filgjan kafe përvecë se do t'ju zgjojë, do t'ju dhuroj disa të mira për organizmin tuaj. Zbuloj mater kush janë të mira që mund të marim duke pjër kafe. Të pish kafe ndihmon në parandalimin e së mundjeve. Nga një studimi ardhur nga disa kërkues të Harvardit është zbuluar që të pish një dherj në tre kafe qdo dit mund të ndihmoj në benefite për së mundit të ndryshme. Kafeja redukton në risku në diabetit të tipit 2. I një të studim ka zbuluar dhe si risku për së mundin e Parkinsonit reduktohet deri në 80%, kështu si edhe risku nda kancerit të kolonës duke ullur në 25% për femrat, probabiliteti për të qënë me kancer gjiri deri në 20% të pish kafe të ndihmon, të punosh më mirë. Të pish kafe për paras dhe të shkosh në pun apo të shfardo aktiviteti në shtëpi apo pa lester, ndihmon për një performans të shkëllqyër. Kjo ndosë sepse kafeja lëshon endorfin në organismin ton brënda pak minutave. Efektet e endorfimës lejojnë trupin të jetë më aktivë, dhe të stimuloj një sens humorit të pëlqyër dhe optimizuar performancën fizike. Të pish kafe kontribon për një jet më të gjatë. Si pas një studimi është të zbuluar se personat të cilët pin kafe kanë probabilitet më shumë për një jet më të gjatë se sa ta që nuk konsumojnë fare kafe, dhe kjo falë disa antioksidantëve natural që janë prezent të kafeja. Të pish kafe ndihmonë në aktivitetin e trurit. Të pish kafe përveç të mbajturit të zgjuar mund të bëj inteligent. Kafeina për bërës të kryesori kafes është një stimulues në sistemi nervor që ndror, një substancë psikoaktive më e konsumuara sot në botë. Kjo ndodh pas t'i kafeina blokon efektet e nervit transmitues duke përmirësuar kapacitetin e trurit dhe duke përmirësuar humorin. Të pish kafe ndihmon në shëndetin e organismit. E dini që një filgjan kafe ka bëj një milion antioksidantë, antioksidantët të, të cilët ndodhen në kafein janë të rëndësishme për shëndetin tonë, mund të ullë inflamacione që shkaktojnë nga artriti dhe liron toksina që shkaktojnë disa tipe të kancerit. Antioxidantën ndihmojnë edhe në neutralizimin radikaleve të lira që zakonisht qojnë në rritje të peshës. Jasa kafe duhet të pim në ditë që të mos kemi probleme. Për miliona njërës, kafja është pia e tyre e para pëlqyër, por pavarësisht efekteve pozitive të saj, kafja e tepërt mund të shkaktoj dëme të më dha. Shumë kafein mund të shkaktoj presion të lartë të gjakut dhe efekte ansore si marra mëndje, tronditje, dhimbje koke ose rahje zemre anormale. Fal një studimi të kryer nga Universiteti i Australisë së Jugut, tani kemi një kufi maksimal për të përcaktuar se sa kafe duhet të konsumojmë për të mos u prekur nga sëmundjet kardiovaskulare. Për të ruajtur një zemër të shëndetshme dhe një presion të shëndetshëm të gjakut, njerëzit duhet që të kufizojnë kafe në tyre në më pak se 6 gota në ditë bazuar në të dhëna tona, gjasht ishte pika rotullimit ku kafeina filloj të ndikoj negativisht në rezikun kardiovaskular u shpre autori i studimit. Një antioksidant në kafe të quaj të racit klorogenik mund të ndihmoj në përmirësimin e funksionit të enëve të gjaku dhe të pengoj zhvillimin e plakëzimi që mund të blokoj arterjet por kafeina e te për tjo vetëm që mund të rrist, shanset e presionit të lartë të gjakut, por gjithashtu mund të qoj në forcimin e arterjes dy faktor që mund të rristin shanset tuaja për sëmundje të zemrës. Prandaj, ndaj, si pas këshilave të studiuesve, duhet të jeni të kujdeshëm dhe mos të kaloni dy filgjan kafeje në ditë. Sa sheqer duhet të hidh një kafes. Sigurisht dita e të gjithve, njës me kafen e mëngjesit, dikush e pi në shtëpi, dikush në kafen e dikush tjetër në zyrë. Të gjithi drejtohemi kafes përvarsisht kemi ngrën apo jo mëngjes. Kafeja është një nga pijet më të rëndësishme për të nisur ditën që mëngjes. Ajo është transformuar në një përbërës të jetë nevojshëm për një paradite energjike. Studimet konfirmojnë se njërzit mund të heqin dorë nga alkoli, por e kanë të pa mundur të heqin dorë nga kafja e mëngjesit. Studimi në fakt nuk vlem për të gjithë, por në në vizon e kafes në jetën e shumë njërzve, dhe me gjitha të disa preferojnë të pinë kafe pa përbërës të tjerë shtetës, si që sheqeri dhe disa të tjerë, asë që e mendojnë kafe e hidhur pa pa këmpëlsi, por sa e shëndec është kafja me sheqer dhe cila është sasia e rekomanduar e sheqerit që duhet të hidhet si pas sasis të kafes që pini. Të gjitha këshillat e nutricionistëve bashkohen në një pik të vetme. Mos e të proni me sheqerin. Si pas të dhënave, për një filgjan të vogël normal, kafeje ekspres, i cili përmban 30 ml kafe të lëngshme, sasia e toleruar e mundshme për të shtuar sheqer është vetëm 3.1 g, çka do të thotë më pak se një lugë çaj sheqer apo një lugë kafeje e pak. Si pas studimeve të ndryshme, një lugë e plot qaj me sheqer në një filgjan kafeje ekspres e rrit përqindjen e sheqerit në më të lartë se sa sa e sheqeri që përmban një gotë me kola, e njëta gjë vlenë dhe për kafen turke e cila zdakon njështë përgatitet në shtëpi, ndërkohë për një filgjan të mat me cappuccino e cila përmban 25 ml kafe dhe 85 ml qumësht, sasia e toleruar e mundshme për të shtuar sheqer është vetëm 7 gramë, Shka do të thotë më pak se 2 lukë qaj me sheqer, pra 1 lukë qaj e pak. Organizata botërore shëndetsis rekomandon një sasi prej 25 gram sheqer, si sasi e shëndetshme dhe e lejuar arditore, ose thënë dryshe 6 lukë qaj sheqer në ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj. Falimin derit.